Mutrën, 17 vjetë kërë i ka pos, e kanë mashtru, ka shkua nena, një qike një djali, ka u këthy, jena shumë të lumë tërë, nuk pëdime për shku dhe kitë gëzim që u këthy, së pëdime. Ma shumë për to nuk di, e di që ja kanë myt, që tërsa nuk di.